În momentul ce cauza ta, Adret, ca pa discutim notat fort a politică, aty kanë qarkulluar ide, janë bërë veprime, janë bërë aksione, unë nuk e di a ka gjumë politike se të okuposh një godinë publike, që s'ka ndodhë një herë, sa mbajme në shtetë shqiptarë, nga komuniteti, të administrohet nga komuniteti dhe t'jepet modeli që po e le një pronë komunitetit, që t'i trishë përdojnë 70 shfaqe. Pra, nuk shumë ka kash i fort regjimi, e? Si? Nuk shumë ka kash i fort regjimi. Jo, jemi ne shumë të fort. E, po këtu duat dhem. Unë që se do më pysë për regjimin, e kam përgjigjen. Pra, duat dhem që mund t'ishin dhe vatra tjera. Si? Mund t'ishin dhe vatra të tjera. Jo, që nga regjimi i gërvishëm, që nga i intimidushëm, që nga... Mendoj që regjimin e vret modeli, nuk e vret as vetin, e s'kemi as një forcë, në kuptimin fizikisht, më të vinë 400.000 politikë. Misa, jo godin që rria ty është një krekosje, në thonjë za gogjeti një tose, për balë ati që jo e që një regjim. U mendoj që vret modeli, edhe modeli është jashtë zakonisht e rëndësishëm, është kauza e drejtë, është guximi kurajoja, sepse të futesh brenda dhe të rish 24 orë nuk është shaka, do të thon për ata që shikojnë nga shtëpia, ndoshta tani mund duket një gjë rutinë, po momentin që ka ndodhur ka pas një guxim të jashtëzakonshëm, se mirë që hyre